ndahet nga jeta nga semundja e rende mesuesi I shquar. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Telegram ngushëllimi. Në emrin tim personal të stafit arsimor profesional dhe të nxënësve të shkollës fillore Sabedin Bajrami, me dhimbje të thellë shprehim ngushëllimet më të sinqerta për ndarjen nga jeta të arsimtarit Tajedin Ismaili. Arsimtari Tajedin Ismaili ishte një mësimdhënës I shquar, I cili dha një kontribut të madh në edukimin dhe arsimimin e shumë gjeneratave me vite të tëra. Gjithë se cili nga ne e çmon lart punën dhe veprimtarinë e tij, si në sferën arsimore shkencore, po ashtu edhe në atë njerëzore duke ndihmuar dhe këshilluar gjithë se cilin që ka pasur nevojë. Ngushëllimet më të thella familjes, miqve dhe nxënësve të tij. U preth në paqe. Drejtori. Asmir Salai.